jemi të dëshiruar të vazhdojmë ndërveprimin me opozitën në frymën e marrëveshjes së 18 majit, e cila është një frymë në shërbim të interesit të përbashkët kombëtar dhe publik, dhe natyrisht që një kërkesë për të adresuar çështje që lidhen me procesin zgjedhor është krejtësisht brenda kornizës së marrëveshjes 18 majit, por nga ana tjetër Partia Socialiste nuk është një klient që ulet në tryezë për të pranuar menun që i vjet përpara. Partia Socialiste është palë dhe një palë e rëndësishme pa të cilën natyrisht s'mund të ketë asnjë tryezë. Nuk është vetëm procesi zgjedhor, po ka edhe të tjera çështje me rëndësi të madhe publike që meritojnë të adresohen bashkërisht. Kjo natyrisht nuk përjashton opozitën tjetër, përkundrazi, e integron atë, po boshti i dialogut është